Një automjet ka terrorizuar ditën e sot me banorët e qytetit të Beratit. Ngjarja ka ndodhur në fillim të pedonales së re, ku një automjet tip Toyota me targa AA148 në K nuk vinte nga rruga dytësore dhe në anë të lumit osu me një shpejtësi skëter ka goditur çka e gjetur përpara dhe në fund është përplasur edhe vetë. Fatmirësisht në momentin e ngjarjes nuk ka pasur asnjë këmbësor në rrugë, ndërkohë që automjeti ka goditur 5 mjete të tjera të parkuara në fillim të pedonales dhe në fund ka përfunduar xhiron e tij në një automjet tip Mercedes-Benz. Pas përplasjes së mjeteve dhe krijimit të një kaosi dhe paniku në këtë zonë, drejtuesi i mjetit nuk ka zbritur fare nga makina, por është larguar me shpejtësi nga vendngjarja me automjetin e dëmtuar. Kanë qenë banorët të cilët kanë njoftuar policinë dhe autori 35 vjeçari Lirian Çereni është kapur në dalje të qytetit në përpjekje për të larguar nga vendngjarja. Menjëherë është rrethuar vendi i ngjarjes, nga ku rezulton se 5 automjete kanë psuar dëme materiale të mëdha si pasojë përplasjes. Burimet zyrtare të drejtësisë së policisë së qarkut të Beratit bëjnë me dije se drejtuesi i mjetit Toyota, që shkaktoi edhe këtë panik tek qytetarët, ka qenë në gjendje të dehur.